Ligji për organizimin sindikal të punëtorve të ndërtimtarisë, paga në raport me kushtet në të cilat punojnë, kompanitë të cilat kanë punësuar më së paku 5 punëtor, puna e tyre të rregullohet me ligj. Këto janë një pjesë nga kërkesat të cilat i prezantoi Atanas Trajkovski nga Sindikata e Pavarur e Punëtorëve të Ndërtimtarisë, inxhinierëve dhe tregtarëve ndërtimor. Organizata sindikale doli edhe me një propozim tjetër, dhe ai është që të sillet ligj për organizim sindikal. Organizimi sindikal në ndërmarrjet dhe firmat ku ka më shumë se 5 ose 10 punëtor duhet që patjetër të rregullohet me ligj. Sipas Trajkovskit, qeveria më parshme i ka injoruar kërkesat e tyre për pagesën për një orë pune cila duhet të jetë 3 ore e gjysëm. Dërsa në propozimin për stash të dyfisht për punëtorët e ndërtimtarisë, Trajkovski thotë se nga ministra Mila Carovska me 16 qershor ka marrë premtim se kërkesa e tyre do të jetë prioritet i ministrisë dhe do të rregullohet në bazë të ligjit për marrëdhënie pune. I dëgjuan kërkesat për shkak se paraprakisht ne kishim organizuar aktivitete për stash të dyfisht të punëtorëve të ndërtimtarisë, të cilët punojnë me kushte shumë të këqija, gjatë verës në diell, gjatë dimrit në borë dhe shi. Duke marrë parasysh se është funjavë, nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale nuk morën përgjigje në lidhje me kërkesat e sindikatës së pavarur të punëtorëve të ndërtimtarisë, që kur temperaturat në ditën që lan pas të i kaluan 40 gradë Celsius, përveç rekomandimeve të mjekëve dhe inspektorëve, i përfaqësuan kontrollet e tyre. Ekipe speciale çdo ditë dalin në teren dhe i kapin firmat të cilat keq përdorin të punësuarit e tyre në temperaturat e larta, duke i ekspozuar në diell dhe duke punuar në qiell të hapur.